Emrat e kandidatëve për president të shtetit do të përzgjidhen sipas marrëveshjes së bërë me LSI-n. Pas takimit me kreun e PBD-njës Vangel Dule, kryeministri Berisha nuk tregoi ndonjë emër për kandidat, për vetëm se ky emër sipas tij do t'i përkas tre fushave. Dhe zoti Dule i ka shprehur qëndrimin e tij. Zoti Dule theksoi dhe un këtu jam plotësisht dakord që çështja e presidentit është çështje politike. Natyrisht nuk përjashtohen edhe një herë sepse janë dhe dy fushat tjera me cilat ne kemi rënë dakord me LSI-n që duhet konsiderohen në kandidimin për president, si që janë drejtësia dhe diplomacia, por në tërsi, mbizotron mendimi se përparësi duhet ketë fusha politike. I pyetur në lidhje me deklaratën e kreut të PBD-njës Vangel Dule se mund të arrihet një konsensus për Fatos Nanon, Berisha ju përgjigj. Zoti Dule lobon fuqishëm për zotin Nano dhe unë nuk jam në djeni të rezultateve të lobimit të zotit Dule, por natyrisht ne kemi shprehur qëndrimin tonë. Po çfarë do të ndodhë nesër kur pritet të votohet për herë të parë për presidentin e ri të vendit, ndërkohë që asnjë nga partitë politike nuk ka dalë me emra konkret, ja si shprehet kryeministri. Unë gjykoj që nesër pa Partinë Socialiste nuk është normale që ne të shkojmë, ne sinemi në kërkim të konsensus me ta, dhe kjo është e vërteta. Ndërko, kreu i PBD-njës Vangel Dule deklaroi se duhet që të mërkurën politika të qojë në kuvent kandidatin e saj, ku si pas të gjitha gjasave, si pas ti, kandidatura më potenciale është ajo e Fatos Nanos. Emra konsensual ka në radhët e politikanëve të gjitha forcave politike, aktiv për momentin apo të tërhequr. Ndërsa në lidhje me kandidaturën e zotit Nano, për ditë edhe më tepër, ne po konstatojmë se bëhet edhe më e pranushme prej palëve dhe ka shumë gjasa që ajo të jetë që do të arrijë konsensusin e të gjitha forcave politike. Zyrtarisht, kuvendi ka lajmëruar se nesër në orën 9 do të mblidhet Komisioni Kuvendor i Ligjeve, i cili sipas ligjit do të marrë në shqyrtim kandidaturat e paraqitura për garën presidenciale. Nëse deri nesër në mëngjes nuk do të ketë asnjë kandidat, atëherë nisur nga deklarata e sotme e kryeministrit Berisha, do të mblidhet konferenca e kryetarëve për të vendosur nëse do të mblidhet ose jo seanca e posaçme, apo votimi do të shtyhet deri në gjetjen e konsensusit për kandidatin zyrtar.